Sa po depozitova kallzim penal për kryetarin e njësisë mini bashkiake nr. 10 në Tiranë, zotin Blend Fuga, dhe për shefen e zyrës gjendjes civile, zotin Marinela Muça, depozitova kallzim penal për manipulimin me dashje të listave zgjedhore të lëshuara nga kjo njësi të firmosura përkatësisht nga këto dy, nga kryetari i mini bashkisë dhe nga shefja e zyrës gjendjes civile. Kam një mesazh të qartë për Saliun dhe për lulin e tij. Ta harrojnë votën e kryeqytetasve. Ta harrojnë manipulimin e votës së Tiranës, ta harrojnë të prekin votën e Tiranës, sepse vota e kryeqytetasve do shkojë në atë drejtim që i thot kur më vrasin, kur më një pushteti që vret, një pushteti që vjet dhe një pushteti që tallet dhe nëpërkëmb jetën e qytetarëve. Sali Berisha dhe Lul Basha ta harroi të prek votën e shqiptarëve. Ky ishte edhe misioni i kësaj padije. Ne votën do e mbrojmë. Mirupafshim.